Pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptar jetojnë në një banesë e cila varion nga 40 deri në 69 metër katror. Referuar të dhënave të censit 2023, vendi ynë numëron në total 726.325 banesa të zakonshme të banuara, me një rritje prej 16.460 njësish në raport me vitin 2011. Sipas Instat, peshën më të lartë ndaj totalit, konkretisht 341.983, e përbëjnë njësitë me maksimumin e sipërfaqes në 69 metër katror, hapësirë e cila më së shumti ndahet midis 2 deri në 5 anëtar, ndërsa 172.398 janë banesa me hapësirë nga 77 në 99 metër katror, në të cilën jetojnë kryesisht familje përsëri nga 2 deri në 5 anëtar. Ajo që vjet re nga të dhënat është se një numër i konsiderueshëm i popullsisë banojnë nën sipërfaqe 40 metër katror, ku numri këtyre njësive regjistrohet në 127.552 të tilla, dhe një pjesë e konsiderueshme e zënë familjet me 4 dhe 5 antar, edhe pse hapësira është teje të vogël. Kjo vjen për shkak edhe të çmimeve në rritje të njësive të banimit viteve të fundit, ku qytetarët, duke mos e përballuar koston e blerjes apo të qiras një banese të madhe, janë orientuar drejt shtëpive të vogla 1+1 apo garzonjereve, edhe pse nuk ofrojnë hapësirën normale të jetesës për individ. Të dhënat tregojnë gjithashtu se numri i qytetarëve që përballojnë banesa të mëdha është i vogël. Kështu janë vetëm 54.559 banesa nga 100 deri në 129 metër katror, dhe më të pasurit apo ata që disponojnë hapësira mbi 130 metër katror përbëjnë shifrën më të vogël. Në vend regjistrohen vetëm 18.625 banesa me sipërfaqe të madhe, të cilat disponohen nga familje me 1 deri në 5 anëtar. Shifrat tregojnë edhe nivelin ekonomik të qytetarëve shqiptar dhe aftësinë e tyre financiare për të përballuar jetesë normale, ku me sa duket pjesa më e vogël e popullsisë arrin që të sigurojë metrat katror për komoditet dhe hapësira të dedikuara për secilin anëtar të familjes. Nga numri total i banesave të banuara, 360.233 janë shtëpi private, 261.594 janë apartamente, dhe pjesa tjetër shtëpi pjesërisht të veçuara dhe shtëpi në rend taracor.